Bashkia Kukës në bashkëpunim me Shoqatën e Jetimat e Ballkanit kanë vazhduar fazën e dytë të marrëveshjes për ndërtimin e 5 shtëpive të reja për familjet me probleme të theksuara sociale me fëmijë jetim. Gjithashtu në proces për të nisur ndërtimin janë edhe 20 shtëpi të tjera. Bashkia është bashkëfinancuese 5000 euro për çdo shtëpi. Me asistencë sociale merrni 100 muajt. Djalin e kam qiu me ta menaj se 8000 lekë koni gjelë panë në ditë, mëse faqë ata ja. Unë jam marrë me kryetarin, me Safetin, na kemi një bashkëpunim mirëfill, edhe bashkë me bashkinë e Kukësit, e kemi jetë me jabo një shpi, dy pleqve dhe fmive. Faleminderit, Zotë i ruaj, me shka kini, Zotë i vash përbif, se na... Shumë shpejt do të filloj puna dhe do të marroj shpejt. Besoj para dimrit ti shpinë dhe kesh. Zotë i rrujtë. Edhe ju, si të vjetër që jeni, jeni qetë, me shpi, me sandarte, me dhe gjitha. Dhe fmi të rritëm me pushet një. Shumë faleminderit. Falenderojmë, Shoqatën Jetimëve të Ballkanit. Faleminderit. Zotin Kastralli që është i papërtushëm vetë, çdo vend i prek vetë shpijat, i shef vetë. Si që vime shikojmë pushtë këtu. Edhe Zoti i shpërblet gjithë ato donatorë. E valla bre, no di shalla Allah, i pora na mbra pastaj. Po edhe bashkia u jep një pjesë, është pjesë e marrëveshjes. Po edhe marrëveshjes të çetë vet. Jo çetë muaj. Po edhe të dy fëmijë kam vet. Sonë. Po edhe pjesë së shtëpisë, shto unë smutën me dukë. Mos më kam çe më paru, kanë më mandej se kjo është e smutë, duhet i pshtetet. Punat, për mbrojtje, e të më kuptohet. Me lagu lakje, sa është e atë? Në këna arë me janis një shpi të rejtë, mirë. Ka në mëndet shumë. Qështë ta kemi një të arsishme. Pa kam halën se onë jam sëtë për nesë. Kretë jenë a sëtë për nesë? Jo, kretë, se onë jam sëtë. Përshem e paskon, që është po thu ti, ke pas me shku ti para djali, po ka shku djali. E pa di, e pa di. Na kretë prej neve, jem sëtë për nesër. Na jem sigur se nëse në zahë shumë mirë mundët, mos më në qelë sabah, e edhe nëse gëdhihem në sabah mundët, mos më në grysë në shumë. Është që është e Zotit, edhe kjo familje po bëhet me shtëpi të re, është shtëpia e të rejtë sëdë në bashkin e Kukësit prej juve për mes jetima Balkanit bashkë me memorandum bashkëpunimi me kryetarin e bashkisë së Kukësit. Bashkia Kukës ka falendëruar Halil Kastratin për mbështetjen për përkrahjen e drejtanishme për qytetarët kuksian në nevojë.